Teksa Walter Bami arrestuar 2 ditë më parë si dyshuar për ngjarjen në Larush, pret përballjen me drejtësinë, para hetuesve ai nuk ka pranuar të flasë. Arrestimi i tij erdhi pas rezultatit të analizave kimike nga policia shkencore që zbuloi mbetje baruti në kyçin e dorës së majt, por avokati 37 vjeçarit ka dhënë një alibi për këtë fakt. Sipas mbrojtësit ligjor, baruti i gjetur në dorën e Bamit është sipas një arme sportive që vet Bami disponon prej 3 vitesh. Ai tregoi se 37 vjeçari kryen disa herë çitje dhe gjurmët e barutit mund të kenë ardhur prej armës që ai disponon me leje. Përballjen e gjykatë Walter Bami do ta bëjë me akuzën e armbajtjes pa leje, ndonë se dyshimi i policisë është se ai ka qenë pjesë e vrasjes së Ramazan Sinos në sulmin me armë ndaj banesës së Gentian Betjes. Fillimisht Walter Bami u shoqërua në polici 4 orë pas regjistrimit të ngjarjes. Në komisariat nuk ishte i vetëm pasi urdhri i shoqërimit ishte edhe për të vëllain Durim Bami dhe Marklen Hakën. Pas disa orë dëshmi të dhënë prej tij, ai u la i lirë deri 2 ditë më parë ku arrestua në Greps të Niklës. Sipas policisë, shënjesër sulmit me armë dyshohej ishte Gentian Betja, por atentatorët gatruan shënjesër duke qelluar mbi kunatin e tij, Ramazan Sino, dhe duke lënë të plagosur dy fëmijë të mitur.